Sot po vendosim piketat në tre vende në hartën e agrikulturës, po nisemi në tre pika plot histori, identitet dhe vlerë në hartën e krishterimit në Shqipëri dhe lidhjeve të hershme me papët dhe kryeqendrën e Vatikanit. Para se të nisemi në Mirdit, po takojmë një artizan të njohur i cili i jep shpirt drurit dhe si aktor nga Orozhja ose kryeqyteti i vjetër i rajonit, Llesh Biba frymëzohet nga ardhja e Papa Franceskut në Tiranë. Ai ka realizuar fronin e dhimite të arbrit me shqiponjën simbolike të cilën e mishëron edhe në portretin e tij, sipas përshkrimit antropologjik të shqiptarëve. Shteti i arbrit e ka pas simbolin kryesor. Gjergj Kasterioti simbolin kryesor. Sot kombi ynë Mbar kombi e ka simbolin kryesor në flamur. Papa e bekoi në mënyrë artistike simbolin tonë duke thënë: L'aquila non dimentica il nido, ma vola alto. Volate alto, andate, andate su. Po hymë në sheshin para aeroportit në Tereza, ku sa po që nga vendosur shtatorja e shenjtorës shqiptare, e sjell nga Universiteti i Tiranës prej dy artistëve pamor, Fatmirit dhe Gencit, pasi ka kaluar në filtrin e duarve të tyre. Mesa shihet në portretin e saj pas ka disa ndërhyrje bashkë autoriale duke rimodeluar dhe e bërë pak më estetike të pranueshme për syrin e vizitorëve në Terezën. Së kombit kalohet nga ura e Milotit dhe kthehemi te kisha mbi shkëmbin e bardhë të Rubikut. Pas rotondës, hyet mbi luginën e fanit dhe fillon ngjitja së bashku me Zotin Gjok Vukaj, njohësi historiku dhe kryetari bashkisë së vendit, kur u kujtua nga institucionet e kulturës edhe personaliteti i abatit Prendoçi. Sa herë që vihet në këtë vend thuhet ju ndift apo jo? Ju ndimoft. Po nis me At Paldodan, që ka qenë edhe personi që zbuloi talentin e rrallë të abatit Mirditës Abat Doçit. Në këtë kuvent franciskan ka studiu abati dhe nga ky prift inteligjent e zgjedh për të studiuar jashtë shtetit dhe për të bën fundfundit ai që ishte abati. Më lartë, në kishën e Shelbuemit, afro 1000 vjeçare të Rubikut dhe më hershme në Iliri, ku mendohet se ka ekzistuar prej fretëreve benediktin dhe një observator për të lexuar hartën qellore në astronomi, ndalemi tek muret e Gurt, ku dikur praktikonin besimin që nga At Gjergjfishta, i cili shkroi veprën Juda Makabe, piktori Leon Kabashi, i cili dekoroi interierin me freske, dhe At Shtjefën Gjeçovi plotësoi kanunin e Lekdukagjinit, kushtetutën e malësorve si dhe Shërbeu, folkloristi e studiuës i etnologjis At Bernardin Pare. Ka dhe një kuriozitet bili kur është mbyllur në kohën e mbretit Zok, kur mbretit Zok ka qëndruar vetë i veshur me robën e fratit për 30 ditë në këtë kuvent franciskan,
për të fshehur nga nga austriak që ndiqin për ta arrestuar. Dhe pa dashur mori u martua edhe me një princeshë katolike. Si duket kjo rroba i solli fat. Kisha që nga e mbyllur sepse frati vjen vetëm në fundjavë, kur ka mesh nga një kisha aty pranë. Megjithatë, gëzimi këtyre fëmijëve mirditor, stolisur me kostumet kombëtare nga prindrit në ditën e lindjes dhe arjen e kremtimeve të ardhjes së Papa Franciskut, shoqërohet prej tyre dhe ka një motiv për të festuar pranë kësaj kishe. Sigur të na dilën në dritare nga koha. Cilin do shihnim te kjo dritare ose te kjo lart? 1909 mund të ishte prifti austriak Fabian Barkata. Që shkruajti dhe atë novelën e bukur romantike. Romanin Lule. Si e ke emrin ti Lule? Aljona Buçi. Po te kisha këtu, vjen? Kjo ishte lulja për cilën ka shkruajt dhe Fabian Barkata. Kështu kam një gjuhë dhe unë. Pra kemi lule e lule, dhe mënë lule të trashkojnë në brezë. Po pa tjetër. Si u rujtën ato relikat e kësaj kishe? Ka qenë jo vetëm që është ndërgjishën me të vjetër, po dhe nërmë të bukurat. Por altari kësaj kishe ka pas veprat madhështore. Ka piktura shumë të vjetër që nga mosrujtja janë dëmtu për shkak lekshtirës. Në momentin që u mbyll kisha në vitin 67, kur qeveria saj kohe i mbylli kisha dhe xhamit, prifti që shërbente në atë kohë në kishën e Rubikut, i mlodhi gjitha materialet e altarit dhe i futi në një tip xhepi, xhepi i mbuloi me mur dhe me llaç që mos i prekte njerëj. Dhe janë gjetë pas vitit 90, në momentin që kisha u hap. Ky punim është dhuruar nga një misionare austriake e cila ka investuar për disa kohë në territorin e Rubikut. Është simboli i unitetit tre feve, simboli i krishtrimit, i judaizmit dhe i fesë muslimane. Dhe në këtë rreth që shikoni, janë gjithë kryqytetet, pjesë dërmuese kryqytetet botës, po të orientuara sakt me GPS. Ka një legjend? Legjenda thuhet që është nis diku tjetër dhe engjujt i mbanin lëndë të drumurit nga atje ku i grumbullonin e sillnin këtu sepse këtu ishte vendi për kishë. Ky kryqi ka një histori, është mashtruar nga një besimtar të një Alia dhe ka 14 ndalesat e Jezu Krishtit. Fonderia që ka dërë të kryq ka 300 vjetë që është mbyllur. Nisemi drejt Rreshenit në një tjetër kishë, ku porta është e hapur dhe si një eksplorator i tokës së katedraleve na pret një prift. Është Cristoforo Palmieri për të na treguar pak nga lidhja historike të Mirditës dhe fretërve që ruajtën edhe në diktaturë besimin e tyre katolik. Mirë se vini në tokën e Mirditës. Mirdita, mirë se u gjej. Mirë se vini. Jemi në qendër e rejonit, Rreshen, krye qyteti i vendit, e në katedrale në tashme ndërtuar, mund të themi ashtu, se është e themeluar afërsisht 15 me parë, kur se li e shenjt ka caktuar këtë vendë si qendra, se lija, e diocesis. Marim pak hirë edhe nga këta martirë? Martirë, pa tjetër, përse ajo ishte mirditore, ishte kalindur në fshatin e Ndërfan. Ishte vetëmja vajza martire. Të tjeret, Franoj Gjini, Mark Gjani e tjere, kanë e bushati, kanë qenë misionare, prifta këtu, në këtë rejonë. Për këtë e kemi kituar dhe me njërë të veçante. Ne po shkojmë të një kantin këtu afrë, ku thuet që si pas Frank Bardit, është ajo vera që pëlqenin papët. Eshtë kjo një dura tjetër që lulluzonë, një lutet që lulluzonë e këtë vendë, përse ne Bukëmirë kemi shumë vreshtë të shkëllqyën në Kallmet, ma përsa për këtë neve, eshtë Bukëmirë. Bukëmirë. E këtu kemi këtë burim jetë. E përdojnë edhe gjatë punëkungive? Sigurisht, pronari më sjerë spesh një dhuratët të tila.
Itinerari i katedraleve na intrigon dhe tek një kantina afërt me simbolikën e shqiponjës së arbrit. Këtu që prej Frank Bardit në relacionet e vitit 1641, del itinerari i verës së kuqe Kallmeti prej papëve, dhe një njoftohet se famullia e shën shtjefnit të blinishtit ishte me pasura në të gjitha famullit e veriu të Shqipëris nga nishi deri në Vardar. Kjo shishe është mbajtur, është ka anë gjigant, vera as, arbria, edhe është për të mbajtë shishe vere. Jemi pikrisht në një vend ku do të vinë dhe kolegët tanë të Lina Verdes, po kjo është një surprizë që do ta zbulojmë më vonë. Ky moment ka një lidhje edhe me Verës dhe shëntrimit. Po, sepse ne vim nga një tregu, domethënë nga një rajon katolik, siç është rreth i Mirditës. Vera Kallmet është prodhuar dhe është pirë, domethënë, nga papa. Sipas historisë, në Vatikan është dërguar Vera Kallmet si taks për personat e zonës tonë. Tu kemi disa takime me zonjën ambasadore të Kosovës, me diplomat, eurodeputet. Tu janë, domethënë, personalitete të ambasador në Shqipëri, personalitete ndryshme të rangut të lartë, domethënë, në Shqipëri. Na ka vizituar presidenti i FISAR International, Roberto Bakina, ambasadori i Gjermanisë në Shqipëri, ambasadori i Izraelit, presidenti i Republikës, ishku i ministri Fatosnano, ambasadori i Rusisë. Varieteti Kallmet, domethënë, është ndryshimi, është një varietet komplet i veçantë në llojin e vet, dhe kjo është një verë, domethënë, që nuk mund gjehet në tregun botror. Siç mund ta shikojmë, këtu domethënë është janë sasitë që ne kemi, domethënë, për treg, është Vera Kallmet, është Vera Llesh Biba dhe është edhe Vera Kallmet e vjetruar, Kallmet rezervë, që quajmë ne. Tonë Vera e vitit 2004, pra le themi 10 vjet verë.